Dëmëro do pëmëneja pranon ftesën për takimin e liderve të partive politike për të hanën. Kroj sajë Ristian në këtë takim do të këmgull për heqën e qeverisë teknike, kurse preqë përfundimisht të caktohet dhe date zjetjeve. Nga media mësuam se Kryeministri Ministri Kovacevski për të hënën ka caktuar takimin e liderëve që ka të bëjmë e zgjedhjet. Një komunikimi këtil për mes medjave për qështje ka që të rëndësishme është të zgjedhja e ti është sigurisht e pranuesh me një takim lidershipi për të hënën, në të cilin presim të diskutojmë përfundimisht për caktimin e datës e zgjedhjeve, pranimin e rekomandimeve të osu bëjohë dirit si dhe ofertën për shfrutizimin e qeverisë teknike. Në këmbim të mos pasjes, krye minister nga BDI-a, tha Marja Miteva nga Vëmëro dë pëmëne. Vëmëro dë pëmëne e kërkoj takimi të mbajt me erë të hënën për shkak të angazhimeve të Mitzkoskit, për lësë dë është vendosur që takimi të jetë në mes dit. Pa u dërguar akoma aftesa, Kovacevski njoftoj kolegët e tij lider për takimin gjatë konferencës për media me shefin e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Josep Borrell. Do të dërgoj ftesë për takim liderësh deri tek të gjithë kryetarët e partive parlamentare si dhe deri tek kreu i kuvendit. Takimi do të jetë të hënën dhe ne do të diskutojmë për eurointegrimet e vendit, do të flasim për mbajtjen e zgjedhjeve të rregullta presidenciale dhe parlamentare, si dhe për ndryshimet në kodin zgjedhor sipas rekomandimeve të OSBE o diherës, deklerojt Dimitar Kovacevski, kure minister. Një takim lidere shpritet prej kohëshme që të ashme është deklaruar nga shumë prej paleve, se të e maj është date pranushme për zjedje të difyshta presidenciale dhe parlamentare.